Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad, wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'd. Dersat e kaluara kemi fol për katër fjalë që kanë qenë subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, edhe wallahu akbar. Edhe kemi përmend tekst, ajetet dhe hadithet që kanë ardhur dhe që flasin për vlerën e këtyre fjalëve. Po kemi shpjeguar ose kemi përmend në mënyrë të përmbledhur apo në mënyrë të detajuar. Po ashtu i kemi përmend edhe disa çështje që ndërlidhen me to, siç ka qenë kuptimi dhe domethënia e tyre, edhe çështje tjera. Prandaj në përmbyllje të këtyre derseve është mirë që kur derse që janë rreth këtyre katër fjalëve, është mirë me përmend edhe ndërlidhjen apo lidhjen e pandashme që ekziston mes këtyre katër fjalëve. Po në derset e kaluara kemi përmend dhe kemi thënë që këto janë fjalët më të vlefshme. Po nuk ka fjalë më të vlefshme pas leximit të Kuranit sesa këto katër fjalë. Edhe këto katër fjalë janë prej Kuranit që kanë në hadithet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Prandaj në dersit e kaluar ne kemi përmend disa prej teksteve që kanë treguar për pozitën madhështore edhe vendin e veçantë që e kanë këto fjalë të Allahut subhanahu wa taala. Sidomos do thot kur kemi të bëjmë me dhikrin, përmendjen e Allahut subhanahu wa taala. Po nuk ka fjalë më të mira, më të madhështore me të cilat ne përmendim Allahun subhanahu wa taala sesa këto katër fjalë. Po ashtu kemi përmendur dhe kemi sharuar ato frytet apo rezultatet që dalin pas përmendjes të Allahut subhanahu wa taala me këto fjalë, do shpërblimet të shumta që i arrin besimtari, dhuntit e panumërta, mirësinë e vazhdueshme në këtë botë dhe në botën tjetër. Prandaj këto derse që kemi fol, ose që kemi sharuar këto çështje, padyshim na tregojnë edhe na japin shenjë që është një ndërlidhje apo tash që shpaqojnë në korrelacion, pra një lidhje fort mes këtyre katër fjalëve. Pastaj që kanë sqaruar disa prej dietarëve, këto fjalë, po pyetën në Sheikhul Islam ibn Taymija, këto fjalë ndahen në dy pjesë të barabarta. Prandaj thot tasbihi, pra me thon subhanallah, gjithmonë vjen zbashku apo krahas tahmidit. Elhamdulillah. Për këtë arsye pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë kelimatani khafifatani alal lisan. Janë dy fjalë që janë shumë të lehta për gjuhën, mi shqiptu dhe mi thonë ato. Thaqilatani fil mizan. Mirë pa thotë janë shumë rënd në peshorën ditën e kiametit. Habibetani ila rrahman, edhe janë dashura shumë të gjithëmshirshme. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Pa i ka përmend këtu pejgamberi sallallahu bashkë. Të shoshruara ose krahas njëra tjetrës. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Po ashtu hadithin që transmetohet në dy sahihat prej Abu Hurairës radhiyallahu anhu, i cili ose në këtë hadith do të transmeton Muslimi prej Abu Dharrit, i cili tregon se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë afdalul kalami mastafa Allahu li malaikatihi subhanallahi wa bihamdihi. Fjalët më të mira janë ato që Allah i ka zgjedhur për melekët e tij. Po që melekët e tij me përmend, me bë dhikr dhe me madhru Allah subhanahu wa taala përmes këtyre fjalëve. Pastaj ka përmend këto dy, ka subhanallahi wa bihamdihi. Kurse në vend Kur'an ne e hasëm që Allah subhanahu wa taala ka thonë kur flet për melekët në surën Bakara në ajetin 30, po pasi që Allah subhanahu wa taala i lajmëron edhe i njofton që ka me kriju një krijesë të re, pra njeriu, edhe ato do thot i thonë Allahu subhanahu wa taala wa nahnu nusabbihu bihamdika. Thot pse po krijon një krijesë të re që ka me bë trazina, gjakderdhje në tokë, thot kurse ne jemi ata që të lavdrojmë, do thot të lartësojmë dhe të madhrojmë ty përmes lavdata dhe përmes lavdërimeve dhe falëndërimeve. Pra prapë ju përmend këto dyja, po tasbihi nusabbihu bihamdika dhe hamdi. Po ashtu Allah subhanahu wa taala e porosit pejgamberin sallallahu alaihi wasallam surën Nasr në ajetin e 3
në fund të jetës tina. Po pasi që Allah subhanahu wa taala ja mundson me pa rezultatin e thirrjes edhe davete që e ka bërë pejgamberi sa sa, por që i sheh njerëz duke hyrë në islam grupe, që shka në sura Nasr, në fund thot fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Thot lartësoje edhe madhëroje Zotin ton përmes lavdatave, përmes hamdit, pa duke lavdrua, duke falendrua ato, edhe kërko falje prej tij, sepse vërtet ajo është që i pranon pendimet shumë. Allah subhanahu wa taala është tawwab, e pranon shumë pendimi për robët e tij. Prandaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka zbrit ky ajet, e ka shpeshtuar ose ka vazhduar me thonë ruku subhanakallahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli. Ka thonë i patmeta, i lartësuar, je o Allah Zoti ynë, ose ne të lartësojmë dhe të madhrojmë, o Allah Zoti ynë, ne të lartësojmë dhe të madhrojmë përmes lavdatave, përmes lavdrimeve dhe përmes falënderimit. O edhe Allahumma ighfirli, o Allah më fal mua. Aisha radhiyallahu anha kur ta transmeton këtë hadith thotë jetë awwalul Kur'an. Po pejgamberi sallallahu alaihi wasallam këtë mënyrë e ka interpretuar ose e ka zbatuar atë që ka urdhëruar Allahu subhanahu wa taala në ajetin që e lexon pranë ajetin sura Nasr. Allah e ka urdhëruar edhe ai ka praktikuar këtë dhe ka zbatuar në ruku. Ka subhanakallahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli. Në këtë mënyrë pra kështu e ka komentuar se ka zbatuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam fjalën ose urdhën e Allahut subhanahu wa taala. Pashtu në surën Ghafir në ajetin 55 Allah thot i thot pejgamberit sallallahu alaihi wasallam fasbir inna wa'da Allahi haq. Dora. Pa tregoj dorushëm sepse vërtet premtimi i Allahut është i vërtet, është hak. Po pra tjetër ka më ardh. Wastaghfir li dhanbika. Edhe kërko falje për mëkatet e tua. Wasabbih bihamdi rabbika bil ashiyyi wal ibkar. Edhe madhroje ose lartësoje Zotin ton me falënderim, edhe me lavdrim në mëngjes edhe në mbrëmje. Në surën Rum Allah subhanahu wa taala thot në ajetin 17 dhe 18: "Fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun." Fati i madhreshëm i lartësuar është Allahu kur ju do thot ju arrin mëngjes edhe ju arrin mbrëmje. Pra në çdo kohë. Wa lahul hamdu fis samawati wal ard. E thot vetëm atij ta kanë hamdi lavdia në qiellin tokë. Po për shumë ajetet edhe hadithet që flasin për këtë çështje janë të shumta, po që gjithmonë hamdi vjen karshi apo zbashku me tasbihin. Kurse tahlili, pra fjala la ilaha illallah vjen gjithmonë krahas apo karshi tekbirit, fjalës Allahu akbar. Çuçi hasim ose dëgjojmë në fjalët e ezanit. Allahu akbar 4 herë. Pastaj ashhadu an la ilaha illallah 2 herë. Pastaj ashhadu anna Muhammadar Rasulullah 2 herë. Pastaj muezini, pra çuçi e dim, i thret njerëz, pra i thret robët e Allahut subhanahu wa taala namaz. Edhe në shpëtim. Pastaj thot prap Allahu akbar, edhe përmbyll la ilaha illallah. Pra ezani, pra këtu janë shënimet e Sheikhul Islamit, Allahu më shëroft, Ibn Taymijes. Pra thot ezani përfshin tekbirin edhe përfshin tashahudin. Pra në fillim edhe në fund. Pra përfshin tashahudin. Edhe ezani është dhikr, përmendja e Allahut subhanahu wa taala. Kurse mes këtyre dyjave, pra shohim që Allahu subhanahu wa taala e ka lësu për rob që muezini mi thirr krijesat, mi thirr njerëz namaz edhe në shpëtim. Pra namazi është vepra, me selën punon edhe vepron njëri, kurse shpëtimi është shpërblimi i asaj vepre. Po kur thotë njerëz hajde në namaz ose e janë në namaz, pastaj e janë në shpëtim, pra nëse falen atë do ta gjeni shpëtimin. Do ta gjeni shpërblimin e kësaj vepre, namazet që është shpëtimi në këtë botë edhe në botën tjetër. Mirë po, Sheikhul Islam thotë që e shohim që në zan tekbiri është përmend numër çift. Kurse tashahudi është përmend, pra shahadeti është përmend në numër tek. Prandaj thot me çdo 2 tekbira kemi në shahadet. E dina pra e shpjegon Sheikhul Islam thot e shohim që në fillim të ezanit
fjalët që thuan janë dy fyshi i atyre që thuan në fund, pra tekbiri edhe shahadeti. Pra muezini në ezan thot 4 herë Allahu Akbar, pra tekbir, edhe 2 herë e thot shahadetin. E kur themi shahadetin, pra shahadeti i përfshin 2 llojet e shahadetit që përmenden në ezan. Kurse thot në fund tekbiri përmendet 2 herë, vetëm 2 herë, kurse pra tahlili fjala la ilaha illallah 1 herë. Pastaj ashtu qysh e hasim, do thot që tekbiri vjen zbashku me ose krahas tahlilit, pra fjalës la ilaha illallah në ezan, po ashtu këta na ka mësuar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam që më thonë edhe në vendet ku ne lartësohemi ose ngritemi. Po hypim në një vend të lartë. Për shembull, kështu është e lishme me thonë ai se shkon me vizitu Qabën, kur hyp në malin e Safës ose Marwës. Po ashtu që kemi përmend dersën e kaluam, gjithmonë do thotë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam dhe shokët e tij, kur janë ngrit në një vend të lartë, e kanë bërë tekbir dhe tahlil Allah subhanahu wa taala. Për shembull, kur ka shkuar në hajj ose në umre ose ndonjë betejë, po ashtu edhe në Safa në Marwa kanë përdorur këto, pra spari kanë thonë 3 herë Allahu Akbar, pastaj ka thonë la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Në kata adhura drejtor për eqë Allahot, i dvetmit, cili nuk ka tak. Lahul mulku wa lahul hamdu, wa hua ala kulli shay'in qadir. Vetëm ati ta konsundimi edhe lavdia. Dhe ajo është i fuqishëm për çdo gjë. Pastaj thot la ilaha illallah wahdahu. Prapë përsërit, nuk ka të adhuruar meritor përveç Allahut vetmit. Sadaka wa'dahu, i cili ka përmbush premtimin e tij. Premtimin që ja ka dhënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam që ka më çliru Mekën. Wa nasara 'abdahu, edhe ka ndihmu robën e tij. Wa 'azza jundahu, edhe ka bot fuqishme të fortë ushtrinë e tij. Wa hazama al-ahzaba wahdahu, dhe i vetmi Allah subhanahu wa taala i ka mposht pra ushtritë e armikut. E vetmi Allah subhanahu wa taala i ka mposht ushtritë e zotarëve. Po këto ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam 3 herë në Safa dhe Marwa. Kështu është transmetuar në Sahih Buhari dhe Muslim. Pastaj po ashtu është edhe hadithi Adi ibn Hatim, cilën transmeton Tirmidhiu, që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i ka thënë ja Adi, ma yufirruk. Adi, ç'është ajo gjë që po të bën me ik ty prej islamit? A yufirruka an yuqala la ilaha illa Allah? Ata çështja e cila po të bën ty mos me pranu islamin, pra me ik prej islamit është fjala la ilaha illa Allah. Thot ve hel ta'lamu min ilahin illa Allah? Atër më të rego, a din ti ndonjë të adhuruar meritor përveç Allahut? Pastaj ka thonë, ja Adi, ma yufirruk. Pastaj ka përsërit, ka thonë Adi, cila është ajo gjë që po të shtyn ty me ik prej islamit, ose pi pranimit të islamit. Thot, yufirruka an yuqala Allahu akbar. Mos është ajo gjë që po të shtyn ty me ik prej islamit që të thuhet Allahu akbar, Allah është më i madhi. Fa hal min shay'in akbaru min Allah? Thot, a din të ndonjë gjë që është më i madh se sa Allahu? Pa askush nuk është më i madh se sa Allahu. Pra edhe këto pejgamberi sa i ka bë bashkë këto dyja, pra tahlilin la ilaha illallah edhe tekbirin. E pas kësaj na Adi e ka pranuar islamin pas këtyre fjalëve të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Pastaj pikë këtyre 4 fjalëve më vlefshme, më madhështoria është tahlili, pra fjala la ilaha illallah. Për arsye se kjo fjalë përfshin tauhidin. Pasi që dim gjithë, e përfshin tauhidin, pra që vetëm Allahu subhanahu wa taala meriton adhurimin, askush tjetër përveç tij. E tauhidi është baza, origjina e imanit. Pra fjala la ilaha illallah është fjala që i dallon banorët e xhenetit prej banorëve të xhenemit. Edhe fjala la ilaha illallah është çmimi që na duhet të dhon për me hyrë në xhenet. Islami askuj nuk saksohet, edhe nuk pranohet pa këtë fjalë. Prandaj ai që e thot fjalën la ilaha illallah në fund të jetës tina ka më hyrë në xhenet, që shkon në hadithën e saktë pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Edhe pozita e tahmidit dhe tasbihit, pra fjalës elhamdulillah dhe subhanallah, në raport me fjalën la ilaha illallah është sikurse pozita e degës me ranjën. Pra tahlili, fjala la ilaha illallah është rënja, baza. Kurse këtë fjalë tjera janë si degë saj. Pra që e pasojnë fjala la ilaha illallah. Për këtë arsye, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë në hadithin që e transmeton
transmetojnë Buhariu dhe Muslimi prej Abu Hurairës. El imanu bid'un wa sab'una shu'ba. Imani është 70 e ca deg. Alaha qawlu la ilaha illallah. Dega më e lartë është fjala la ilaha illallah. Wa adnaha imatatu al-adha 'an at-tariq. Kurse dega më e ulët e imanit pra është me largu një pengesë prej rrugës, që do i pengon njerëz. Këtu po shohim që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e ka konsideruar se e ka vendos fjalën la ilaha illallah në pjesën më të lartë, më të ngritur të imanit. Po ashtu në Musnad transmetohet prej Ebu Dharrit radhiyallahu anhu se thot kultu ya Rasulullah afa min al-hasanati la ilaha illallah. Thotë e kam pyet pejgamberin sa kam oj dërguar Allah, a është prej veprave të mira fjala la ilaha illallah? Atari ka thonë hiya afdalul hasanat. Ajo është vepra më e mirë. Po nuk ka vepër më të mirë, më të vlefshme se sa kur njeriu thot la ilaha illallah. Hadithet që flasin këtë temë ose në këtë kuptim janë shumëta. Ne i kemi përmend disa prej tyre ose një pjesë prej tyre në dersën kur kemi folur për vlerën e fjalës la ilaha illallah. Mirë, po këto hadithe nuk vinë kundërshtim edhe në kontradikt me atë që e tha më lart, po me hadithën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam që ka thonë afdalul kalam mastafa Allahu li malaikatihi subhanallahi wa bihamdihi. Fjalët më të vlefshme më të mira janë ato që Allah subhanahu wa taala i ka përzgjedh për melekët e tina, subhanallahi wa bihamdihi. Nga se nuk është me do mos, pra këto asë janë Sheikhul Islam Ibn Taymija, që këto fjalë të jenë kështu në mënyrë të pakurzuar ose të pakufizuar më të vlefshmet. Pra subhanallahi wa bihamdihi. Pse? Edhe pse ka thonë për jasë më janë fjalët më të vlefshme. Mi po nuk kuptohet për kësaj më do mos se ato janë më të vlefshme kështu në mënyrë të përgjithshme ose të pakufizuar. Argument për këtë është se leximi i Kuranit padyshim është më i vlefshëm se sa dhikri, se sa përmendja e Allahut subhanahu wa taala me fjalë tjera. Mirë po pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i është ndaluar që me lexu Kur'an në ruku dhe në sejdë. Pra pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë inni nuhitu an aqra al-Qur'ana raki'an aw sajidan. Mua më është ndaluar të lexoj Kur'an në ruku dhe në sejdë. Amma ar-ruku fa'azzimu fihi ar-rabb. Sa i përket rukusat ju madhroni Zotin në ruku. Po do të më thonë subhana rabbiyal azim, me madhru Allah. I pat meta është Zoti im madhështori. Wa amma as-sujud fajtahidu fi ad-du'a. Kurse sa i përket të sejdës, shtoni sa më shumë dua, lutjet. Thuani sa më shumë lutje. Po jepni mundin e ju, maksimumin e ju me vë lutjen sejdë. Pse? Thot fa qaminun an yustajaba lakum. Gjasa aty se të është vendi ku lutjet janë më të pranuara. Lutjet janë më të pranuara. Prandaj këtu kemi një parim shumë madhështor që na shon Sheikhul Islami Ibn Taymija Allahu mëshiroft, ajo është se ka mundësi që një gjë të jetë e vlefshme, kështu në mënyrë të përgjithshme, të jetë gjëja më e vlefshme. Mirë po nuk do thotë që ajo është e vlefshme ose më e vlefshme në çdo gjendje. Që të thuhet në çdo gjendje ose për çdo person. Pra, gjëja që është më pak e vlefshme ose më pak e vlerësuar në vendin e saj ku do të thuhet ose në cilën është ligjësu të thuhet, është më e vlefshme se kjo gjëja e cila është me vlerë kështu në mënyrë të pakufizuar. Qysh e sqaron pra që tasbihi në ruku dhe në sejdë është më i vlefshëm se sa leximi i Kuranit. Është më i vlefshëm se sa fjala la ilaha illallah dhe se sa tekbiri. Teshahudin që ne e thejmë në fund të namazit, edhe duan që e thejmë pas teshahudit është më e vlefshme se sa leximi i Kuranit. Pra ky krahasimi në vlerësim dallon ose ndryshon me ndryshimin e gjendjeve ose rrethanave. Prandaj kur u shpyet pejgamberi sa se cilat fjalë janë më të vlefshme, ka thonë subhanallahi wa bihamdihi. Këto e ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam për si përgjigje ndaj pyetësit. Ndoshta pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e ka ditë pi pyetësit ndonjë në gjendjen e tij që për të është më mirë, pra diçka më të veçantë të pyetësit që për të është më mirë, më e vlefshme ta thotë këtë fjalë. Sidoqoftë, do Sheikhul Islam e përmbyll dhe thotë që kjo krahasimi në vlerë dallon me dallimin e gjendjeve, edhe pse tehlili, pra më thon la ilaha illallah është fjala më e vlefshme kështu në mënyrë të përgjithshme se të pakufizuar. Edhe gjendjet, pra kur thuan këto fjalë janë tri, që i përmend prapë Sheikhul Islam i thotë, nganjëherë është e preferuar që këto fjalë thuhen
në heshtje. Po të mos thuan me zot nalt. Qysh është për arsye se gjendja në cilën e thot njeriu është e ktill. Pra është në gjendje kur është i ulur. Qysh është rukuja dhe sejdja. Po rukuja dhe sejdja tregon për ulje. Pra nga këto është më e përshtatshme që do thot dhikri të bëhet në heshtje. Prandaj edhe tasbihi do është më i vlefshëm se sa tehlili, pra fjala la ilaha illallah edhe tekbiri. Ka sa është gjendje e përkuljes, e për uljes. Ose gjithashtu që kemi thonë në dersën e kaluar, kur pejgamberi sallallahu alajhi wasallam dhe shokët e tij kanë kaluar nëpër lugina, kanë thonë tasbihin, pas kanë thonë Allahu Akbar. Kur kanë kaluar, do thonë vendet e larta, kanë thonë Allahu Akbar. Prandaj shehu Islami thotë gjendja e dytë është kur preferohet, do thotë me thonë me zot nalt, me zot ngritur, edhe me shpall ato që po e thu. Qysh është për shembull ajo që e tha më lart, kur njeriu do thotë gjatë udhëtimit të tij ngritet në vende të larta. Po udhton edhe ngjitet në vende të larta, apo në zan. Po nga se ai që e thret ezanin ngritet në vend të lartë për me thirrë ezanin. Prandaj këto tehlili, pra me thonë la ilaha illallah dhe tekbiri, Allahu Akbar është më e vlefshëm se sa tasbih. Ato është gjendja e tretë ku do thotë janë të lidhshme këto dyja, do thotë ose mundesh me thonë në heshtje ose me thonë me zot nalt. Këto do thotë përfundojnë temat që kanë të bëjnë me këto katër fjalë. Ja, mirë, po para se me fillu me derset, saqë kjo libër është i ndom, fiku i dhikreve dhe lutjeve. Këto tema kanë qenë për dhikrin. Pastaj vijnë temat që janë për lutjet. Rregullat e lutjes, si do të më lut Allahun subhanallahu me çka do të më lutë kështu më radh. Mirë, po para se me kalun ato tema, është edhe një fjalë tjetër e cila shpesh në hadithet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam përmendet së bashku me këto katër fjalë. Cila është ajo fjalë? Kush është? La hawla wala quwata illa billah. Ose do thotë shkurtimisht vot hawqala. Do thonë nuk ka ndryshim dhe fuqi veç se me Allahun. E për vlerën e kësaj fjale dhe si do të kuptohet ajo, domethënë e saj inshallah flasim në dersat e ardhshme para se mi fillu derset për lutjet. Allahu alem wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.